Punimet për rikonstruksionin e sheshit Iliria në qendër të qytetit të Durrësit kanë nxjerrë në dritë një pus i cili me shumë gjasa pritet të jetë një objekt me vlera të ralla arkeologjike dhe historike. Kanë qenë punonjësit e firmës zbatuese të projektit ata që kanë konstatuar pusin, teksa pasi kanë pezulluar punën kanë lajmëruar eprorët e tyre dhe instancat përkatëse. Përfaqësuesit e drejtorisë së monumenteve të kulturës kanë mbritur me urgjencë në vend ngjarje dhe specialistët e fushës kanë nisur verifikimet për saktësimin e vlerës së objektit të gjetur. Ledion Laku, drejtori i monumenteve të kulturës, jep më shumë detaje se si do të operohet me këtë objekt. Nga arkeologët është konstatuar që kemi të bëjmë me një pus, por nuk është përcaktuar periudha sepse është në dorën e specialistëve ajo që do përcaktojë periudhën e kujt kohë i përket ky pus. Kemi gur të përdorur nga amfiteatri, nga muret osmane dhe të cilët bëjnë të mundur shikimin me sy të lirë të këtij pusi. Gjithashtu nga bashkia është kërkuar në Këshillin Kombëtar dhe në Këshillin Shkencor të Ministrisë Kulturës për të bërë të mundur që këtë pus ta ekspozojmë. Kjo nuk është hera e parë që në qytetin bregdetar gjenden objekte me vlera të ralla historike gjatë punës për rikonstruksionin e hapësirave publike në pjesë të ndryshme të qytetit.